Kati i dytë i një banese trekatëshe në Bërdic të Shkodrës ishte përshtatur në laborator të kultivimit të cannabis sativa. Pas informacioneve në rrugë operative të policisë, u bë mundur ndërhyrja dhe arrestimi 8 personave në total, 5 për të cilëve, punonjës të OSHE-s në Shkodër, Tafil Brahimi 27 vjeç, Izmir Sakicaj 20 vjeç dhe Ndrit Mejhaj 38 vjeç, ishin brenda në banesë kur policia zbarkoi përmes operacionit të koduar Bërdica. Në kërkim nga policia u shpallën Arben Haxhia, pronari i banesës, dhe Ergys Nikshiqi, bashkëpunëtor i tij, Indrit Taraboshi, Pavlin Çarri, Agron Hoxha, Hektor Lami, Bledar Ahmeti, të 5 punonjës të OSHE-s u arrestuan, dhe Ramir Haderi po ndiqet në gjendje të lirë, pasi nuk kanë konstatuar lidhjet e paligjshme të energjisë elektrike në ambientet që ishin përshtatur për kultivimin e bimeve narkotike me anë të llampave, në zonën që ata kishin në monitorim. Nga kontrolli i magazinave dhe banesave u sekuestruan 1200 fidan narkotik të kultivuar në vazo, 730 bim të dyshuara cannabis sativa, 64 llampa elektrike, 64 impiant të kondicionerësh për pastrim ajri, 40 stabilizator elektrik, një armë zjarri, fishek luftarak, një automjet dhe 4 celular. Të arrestuarit akuzohen për 6 vepra të ndryshme penale, ndërsa përsa u përket punonjësve të OSHE-s, akuzohen për shpërdorim detyre.